نعرف نديو خاطر رايك. ستاني ما ساني نعم خلي أقم خلي فقط كار بان شوة كيسا نعوة تهي نسيم بولي سور كون كان شتيم بودرو ما تنزير مقدر ديمي سنتوش كي قوم بيش نمشي من عمر مين يفش عقم عوري قوم برنشي بيدوري سلام Më kanë nëjt dikun 2-3 më të orë, a më të alfës më kanë nëjt 2 orë, të se kanë orë inspektorët, se konë ka 3-4 lejtë, dhe në pinë 7 dhe se ka të fitur të mësë inspektorët, primi parë që u konë, më kanë nëjt të alfës atë, më kanë, më thonë, në bi 2 orë, më kanë rrej non stop, 3 herë më kanë qëtim WC, 2 herë të nëzirë më kanë në artritën, më rrëshin, dhe në ashtë në bitë më si shokin ka merën. Me qëfar arsitimi, qëfar veqën, për qëfar? Golem Albania, ta që ovana, që si sejnë.